Perëndisgate Mall ka prishmëri shumë të larta, duke gjykuar të gjithë përmbajtjen që ne ofrojmë, ne presim dhe jemi gati të kemi 12 milion vizitorë për vit. We are expecting and we're ready to receive 12 million of visitors per year. E patjetër që në këtë speciale do të flaset dhe drejtuesi një vizioni të qartë sa i përket qendrave të ekranit dhe jo vetëm drejtuesi Ballkanin Group Samir Mane, I cili ka qenë prezent në çeljen e Eastgate dhe ka folur më tepër sa I përket këtij vendi I cili do të vizitohet pa diskutim edhe nga fshinjët. Pa dyshim që kjo është njëra qendër drejtare më të mëdha në Ballkanin Perëndimor. Me 160.000 metra katror ndërtim dhe 58.000 metra katror sipërfaqe neto të dhëna me qira, do të jetë një nga qendrat më të rëndësishme në Ballkanin Perëndimor dhe unë besoj shumë që vizitorët nuk do të jenë vetëm të Maqedonisë së Veriut, por edhe të shteteve të tjera përreth, të cilët do të jenë prezente në qendër. Unike e kësaj qendre është që ka një shumë llojshmëri të madhe të brendeve, të cilat asnjë qendër nuk I ka në Ballkanin Perëndimor. Unë mbaj mend kemi filluar që të unë përpara njerëzit janë surprizuar nga madhësia e atëshme e qetuës dhe shpeshherë ka qenë skeptik pse njerëzit duhet të vinë të blejnë në qetuë ose në autostrad. Koha tregoi që konsumatorët janë shumë të zgjuar dhe ata shumë shpejt e kuptuan që qendrat tregtare janë një fenomen jo vetëm për të blerë produkte cilësore, por edhe për të kaluar kohën. Kështu që kjo qendër gjithashtu ka një shumë llojshmëri të madhe entertainment dhe jam I sigurt që banorët e Maqedonisë së Veriut do të jenë shumë të kënaqur me produktet që ne kemi këtu, por edhe do të shpenzojnë shumë kohë për të takuar me njëri tjetrin dhe për të shpenzuar kohë në mënyrë të mirë. Pa dyshim, siç e themi, në një çati kaq shumë brende në Ballkanin Perëndimor nuk ka. Të paktën ato që ne dimë, pa dyshim që do jetë dhe jemi sigur që lokacioni që ne kemi zgjedhur këtu është vërtet unik në qendër të Shkupit, por edhe I lidhur me shumë rrugë të cilat të çojnë në të gjitha qytetet e Maqedonisë së Veriut, por edhe në vende tjera kufitare. Investimi total që kemi parashikuar dhe që kemi nëncuar është diku këtë 350 milion euro. Faza e parë sapo ka përfunduar, rreth 110 milion euro, ndërkohë fazat e tjera vazhdojnë. Natyrisht, përveç se mira vende pune, qytetarët e Maqedonisë së Veriut do të kenë mundësinë të blejnë me një kulturë si kultura europiane, po dhe unë them vazhdimisht që Eastgate është në Europë nga sot.